cilët do t'jenë së bashku me ty në recital? Për instrumentistët më të mirë italian të muzikës lehtë, janë 7 elementë të bandës, çdo gjë do të jetë dal vivo. Jam shumë e lumtur që do të kem mundësinë të punoj me këta instrumentistë që janë shumë fantazioz, pra japin prej vetvetes. Veç bandës, këngëtar. Më thepi Roçakun. Duhet i dje këtë gjithë. Jo, në realitet, nuk mund të mos të këndoja këngën Diferenca jeti, që publiku toni pëlqen shumë. E atëherë, Piro të regua shumë gentil të pranoj ftesën time, dhe Piro do t'jeti pranishëm, po.